السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيمي بيوتي ثوت تسيلي إشت شكو كوتش فاركي شولا وولزو اشفار كومين دي كيني بر كتا تشتي. بسم الله الحمد لله وحده وبعد. شكوك ما ساكسش نوكي دي شو دوش دا اكا برمانا يديكونا داي ذات بسوي mi po, si do që tjetë, Allah o zirë në Kur'an, ka thonë se Femen ju rridi leho, e një hedjehu, jash rrëh, sa drëhu lë islam. Allah o zirë gjellë, kur dënë me uzu dika, ja hapë gjokësin për çka? Për islam. Ja hapë gjokësin për islam. Do të Allah o zirë i qënë sebebet, dhe, i realizonë, e bjen punën asisto që robi mu largu për atyre mëkateve që ka qenë to, edhe mu këthy në rrugën Allah të zëgjel, mu këthy në namaz, mu këthy në zëm, në zëmin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e kështu më ra. Dhe të Allah o zëllë, kur dënë dikon më ozu për e robën dhe vetë, ja hapë gjokëshin për islam. Ja bën imanin të dashu. E bën me pa jo vetë me sytë e kokës, po dhe me sytë e zemrës. Sepse sa njeri e të vërtetën, shë me sytë e balit, po nuk shë me sytë e zemrës, nuk shë. Qëka thotë Allah Gjënë Kronë? Thotë, inë e ledhine keferu, se onë alihim e ndërtum, emlem të dhehrum, lajo minun. Ata cilët kanë më hu. Ndësh, para lajim rëj, ndësh mësi para lajim rëj, se onë alihim, njëjtë është për ta. Qëka? Nuk besojnë. Khatëm Allahu ala kulubihim, ala sërëhim, ala pësarëm gisha. Të qëka Allahu azel jaka vullos zemrët e vullos. Nuk fëshofin, ata mesit e zemrës nuk shofin. E ka një perë dhe e ka. Allahu azel kur do me uzudi, kur mi po të vërtetën, kur do me po të mirën, do me po të keqen, kur do me po halalin edhe haramin, kur do me po imanin, namazin, pun të mira, edhe kufrin, shirkën, pun të këqia, me i kuptue, jesh rrëh, sa drëhu lë islam, ja hapë gjokësin për islam. Allahu Azza Wa Jalla ja rregullon pun të atina. E kjo shkaku kryesor i udhëzimit tonë është kush? Allahu Azza Wa Jalla. Inneke la tahdi men ahbabte, walakin Allah hedi men jesha. Qa thotë Allahu Azza Wa Jalla? I thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Thotë ti s'ki mundësi me udhëzu kënd kish qefti. Allahu Azza Wa Jalla është ai i cili udhëzon njerëzit. Allahu Azza Wa Jalla është ai i cili udhëzon njerëzit. Andaj, hoxhallart thjesht në islam, udhëzimi i tyre është udhëzim vetëm i destinacionit. Ta tregon rrugën, ta tregon. I po udhëzimi në zemër i cili vjen vetëm prej Allahut Azza Wa Jalla. Vjen vetëm prej Allahut Azza Wa Jalla. Andaj shkaktar ka mundësi më konën individ, fjala e dikujt, ka mundësi më qenën vepra dikujt gjithashtu, morali dikujt, ka shumë njerëz që nuzun islam, për shkak se kanë pa moral të mirë të musliman, për mes moralit e kanë pranu islamin. Për mes moralit kanë pranu, ka njerëz që kanë pa shenja të Allah Azzel në horizont, apo në trupin e vetë. Ta mon qysh ka përësit Allah Azzel, qka? Wa fil afaki, edhe në horizont janë shenjat e tona. Më kujtu një rasti i një vlohët një musliman, i cili e ka pranu islamin për mes një librit, dë vogël që e ka lexuar. Ky vëllai musliman ka qenë nga Amerika, edhe ka shku më punue në Katar. Kur shkon atje, ky ka qenë si lloj trajneri i ushtrisë, do të thonë, i parashutistave. Ekspert për trajnimin e parashutistave. Edhe aty ku ka punu, ka pas edhe musliman arab, cilët kanë pas bashkëpunime me to ushtria Katar me ushtrinë amerikane. Edhe thot ky vëllai, thot subhanallahu, thot ata muslimanët aty që ishin, thot ishin shumë moralshëm. Thot të falin namazin e sene, edhe pse ishin ushtar, thot u sillën shumë mirë me mua. Dhe kam pas një shëmbëllëtyr shumë mirë. Thot, një dit për i ditve, thot, isha duke i prit parashutisat, ata tri që ushtronin,
Me qka poshtë. Do të prej në altë, i prej qa poshtë, dhe i këshusha që shpo zbresin ato. Edhe, thot një një për atyre ushtarve, arab, thot ma dha, thot një liber, një autori, në gjuhën angleze, i cili i kishte shkruajtur librin, thot, pse jemi kriju? Ndoqë ka qenë libri kësaj diçka, qëllimi i krijimit. Po, qëllimi i krijimit. Edhe thot, e mora, thot, edhe, e shtina, thot, në gjep. Thot, kjo s'ka qenë muslima. Thot, ndërkohë, thot, duke i prit ata, thot, parashutista, thot, e mëzera për gjepit edhe mora me lezu. Thot, merë një interesant, thot, e këmë lezu dhe masanena. Thot, dikur, thot, menoha, fillova me mendu për këtë qashtë, për qëllimin e krijimit, për Allahun, për krijimtarinë e tina, pse kemi arë këtë dynja, nuk kemi arë katë, pse Allah zhele ka kriju qitë të tokën, nuk i pas ka kriju të katë e kështë të mëral. Edhe thot, vendosa thot, më bomë, thot, musliman, thot, se më përqej shumë, thot. Po edhe morali atyre, kolegëve tina kishë ndiku shumë të kemë. Thot, edhe një ditë për ditëve, thot, i thira ata që më shëshërëshin mu, ata rapë, thot, edhe, ju thash, ati shka, po du më bomë musliman. Po du më bomë musliman. E thot, mi po e kom një kush, nësi ka me kalzu as kujti. Ska mi kalzu kërkuj. Thot, normal, thot, ata për gëzimi, thot, s'ka mui, thot, me mbaj këtë far haberit masë, sepse kjo ka qenë ekspert, njëri i madh ka qenë, thot. Thot, ku e posh, mas dy dite, thot, këtë kishin pas marrë, nga shqe, unë e ku pranu islami. Thot, kësisoj ka pranu islami. Allahu Azazel, kur dën, dikush me pranu islami, qësë se vepet, dhe. E ndrej që rrugën e regullon, aj vet. Kur dën, e kur e shet, dikush që, e meriton islamin, e meriton uzimin. Andaj, shkashtet janë ndryshme, dhe komenti për uzimin e këti vlaut, fërkis, pa dyshim që du me qenë shëmbëtyrët për tjertë. Përshkak se muzika është një haram i malë në islam. Edhe është një haram i cili t'largon për shumë gjërave të mira, t'largon për namazit, t'largon prej adhurimit, prej përmendjes Allahut të zëvgjel, e vdes zemrën, e vdes, e kështu më rrallë. Dhe muslimonit du me pasë kujtes, sepse ditën në gjikimit ka më pyt për këtë punë të malë. Ka prej muslimonit vësot, cërët e di që e marin fetfat ndryshme, edhe mashtrohen ma të ma fetfat, e ndoshtë edhe fali namazin, po edhe bëjnë muzikën e për klubet natës. Kjo, është e papranushme. është e papranushme për muslimonin e devoqëm. Nuk ka mësi me qenë muslimani devoqëm, që se a i bun muzikë në për klubet natës, pëse ka morë fetfat lira. Ka morë fetfat lira. Për kishka edhe pejgamberi sa se më ka paralajmru nga instrumentet muzikore, nga muzika, ka thonë se prej shenjat kiametit ka me qenë, kor kam i përbit to ka disa njerëz, një grupë e tërme ata cilët bojnë muzikë me instrumente. Dhe kanë me qujtë me emrën ndryshëm, ka thonë pejgamberi, sa vetëm ja bo vetit halal këtë punë. Mja bo vetit halal këtë punë. Për kështë kak, besimtarë, nuk uzonë më mashtru për kësaj qështje. Duhet me qenë i fort, stabil. Po të një të kohë, me pas kujdes, do të thotë edhe prej aty ilahijave të cilat i kanë instrumente, djetarët i kanë leju, disa prej ilahijave, do të jo të ashtë prej këngëtari i muzikës, më po prej këngëtari ilahijave. Qysh, kanë bë kushte ulemaja për ilahije, mos me pas kërë, mos me qenë shumë zëra, mos me pas instrumente në to, mos me pas fjallë shumë tume që e prishin në akidën, besimin, moralin, në kështu më rrallë. Lusim Allahun në zëvgjët që e këtë dhonë tonë të forcej, dherën vdekje. Po edhe të tjertë, të cilët e kanë dashtë islamin dhe kanë pranu islamin, apo jenë pendu të Allah dhe e nërgu për i rrugës keqen, ndërsa kanë qenë musliman, po jenë këthy në namaz, jenë këthy në agjerim, jenë këthy pun të hajt, i kalon pun të këshia, i kalon haramet të ndryshme, cilat i pjell muzika. Muzika pjell haramet ndryshme pjell. Lusim Allah që në farcaj dhe neve dhe në fund, dhe mas vdes me ndryshme vetëm se si musliman. Sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad wa akhira dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.